180 detenjuar zyrtar janë kapur nga ligji i dekriminalizimit për vitin 2021. Në raportin e prokurorit të përgjithshëm Olsen Çela, të cilin e paraqiti para deputetëve të Komisionit të Ligjeve në Kuvend, bëhet me dije se nga 181 zyrtar, 84 janë raste nga Departamenti i Administratës Publike, por gjithashtu vijojnë të jenë në proces 62 çështje, 21 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe 1 i Këshillit të Lartë të Gjyqësorit. Por gjatë raportimit, Çela vuri theksin te krimet zgjedhore ku shigjetoi prokurorit e rrethëve, që nuk kanë bërë transparencë për hetimin e këtyre çështjeve. Janë regjistruar 181 procese të verifikimit të plotë të dhënave të formularëve të vetë deklarimit të subjekteve të këtij ligji si vijon: 84 nga Departamenti i Administratës Publike, 31 nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, 27 nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, 8 nga Kuvendi i Shqipërisë, 6 nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, 1 nga Partia Demokratike, 19 nga inspektori i lartë i drejtësisë, 3 nga komisioni i jashtëm i vlerësimit. E elementi i tretë që kam kërkuar dhe që duhet ta pranojmë ka munguar, u kam kërkuar transparencën. Çfarë u kam kërkuar me transparencën? Kur ata do shikonin që çështjet nuk kishin element të mjaftueshëm për të ngritur akuzë, u kam kërkuar të bënin transparente vendimet. Dhe këto t'ja përcjellin medias, t'ja përcjellin publikut. Më duhet të pranoj sot që me gjithë turin që bëra në rrethe për këtë qëllim, nuk kam parë ende sot si prokurori i përgjithshëm një rast ku prokurorita e rrethëve gjyqësor të kenë bërë njoftime në media për raste të pushimit të çështjeve që lidhen me krime zgjedhore. Teksa u ndalte trafikimi i lëndëve narkotike, kryeprokurori u shpreh se ka pësuar ulje, por duket që ka rritje të konsumit të brendshëm, sipas Çelës. Gjithashtu ai vuri në dukje përplasjen mes dy raporteve për dosjet e drogës apo edhe të veprave të tjera penale. Raporti i prokurorisë së përgjithshme, i cili bazohet në rezultatet e prokurorive të rrethëve, dhe raporti SPAK, që enton dosjet të krimit të organizuar. Ka një element që unë shikoj pozitiv, rënien e trafikimit. Ka një rënie të ndjeshme të rasteve të trafikimit. Ka një problem të statistikës. Ne kemi statistikën e prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm. Pjesa e krimit organizuar duhet të ishte pjesë e... Tani, cili është problemi ligjor sot? Ne sot prodhojmë dy dokumente për gjinë e kriminalitetit. Nuk kemi një dokument. Keni këtë dokumenti që ne sjellim, do keni edhe dokument do sjellim prokuroria posaçme. U mendoj që duhet kishte në fakt një dokument në tërësi që analizon gjinë e kriminalitetit. Dhe unë sot them, ka rënje trafikut. Dhe duke parë si element pozitiv, them që ndoshta ka rritje të konsumit brendshëm. Duke qenë se janë rritur çështjet e prodhimit dhe shitjes narkotikëve. Sa i përket përqindjes së kriminalitetit për 100.000 banor, më të ultin e ka qarku i Dibrës dhe më të lartin e ka qarku i Vlorës. Në raportin e prokurorisë së përgjithshme, thuhet se gjatë vitit 2021 ka rritje të kriminalitetit në qarkun e Kuksit me 36%.